është pro 19 deputet, 9 kundër 5 abstenim për a Parlamenti miratoj në seancën e tret gjatë periudhës e koronavirusit, aksje normativ të radhës për ndryshime në bugjet, që akomodojnë masat e qeveris për krizën. Janë 7 miliard lek që rialokohen për paketën e zgjeruar të ndimës ekonomike dhe fondin rezerv. Akti normativ përfshin fshin e dhe rritin e garanci sovrane me 15 miliard lek, që do të shfridzohet nga bizneset për të marrë kredi në banka. Diskutimet e reduktuara në salë u përqëndruan jo të këndryshimet në bugjet, a i sa të kënevoja për një paket të tret financiare, më gjithë përfshirë për rimë këmbjën e si përmarjes dhe ekonomisë. Të sot në kemi thjesht paketa që ndymojnë fashat shogjërore, sociale dhe jo uh, ekonomit e vëndit. Mos dhënja e ndimës është goditje për biznesin, për pasoj edhe për qytetarin dhe uh, punë marsit. Një histori shqiptare me dyfmi, njëri lindur në Shqipri dhe tjetër jashtë a jashtë me rceku nga qeveria e ti, kjo i lindu në Shqipëri, është i arruar, i arruar a i, i arruar prindrit, i arruar biznesi tyre. Për kunder akuzave të opozitës për një mbështetje të ullet financiare, Ministri Arben Ahmeta i listoj shumat e akorduar nga qeveria. është 90.7 miliard lek dhe është fiks 5.21% e prodhimit të brëndqëm bruto. Sot janë paguar 59.000 qytetar nga pagesa e nga paketa e parë dhe 74000 nga paketa e dytë. Fondi për i 7 miliard lek do të sigurohet duke reduktuar shpenzimet operative me 2.1 miliard lekë, si dhe për mes kursimeve për i 4.9 miliard lek është në investime, kërësisht me shtyri e pagesave për projektet e shkollave, projektin e rrugës e arbrit dhe kontratat e inceneratorve fjerë dhe Elbasan.